Zonja përmeni këtu 2013-ën. Ajo që mund të them shqiptarve është se pas i kanë marrë 9 vite me radhë mbi 500 miliard lek çdo vit borx dhe kanë rritur borxhin nga 62.4% në 107% përveç vilave, bauleve dhe kontove të fshehta të tyre, këta vjedhës nuk janë në gjenje të nxjerrin asgjë substanciale në 9 vite përveç pasurimit të tyre. Spari, së dyti, duhet të qartësojnë shqiptarët se ka ikur njëriu që ka për flamur, flamurin e Vučićit, që ka për adheu në Vučićit, se afere e Durrësit është afer Vučić, Rama, Rama, Vučić. Se prapa aferë së Durrësit qëndrojnë bratja Karić të sankcionuar nga Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara, Britania e Madhe, dhe që tani bëjnë biznes me holdingun e Emirateve të Bashkuara që ka ble kompanitë e tij zbashku me Edi Ramën dhe Aleksandar Vučić. Dubai i Edi Ramës në Durrës është mega afera me madhe sot në Europë. I një njeriu që i shkatron vendit të ti për të mbushur xhepat dhe për interesa strategjike të Aleksandar Vučić, portin miravjeçar. Kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta. Flamuri ty është flamuri Serbis, flamuri vjedhjes, atë dheu i ti është Beogradi. Zonja Balluku, fjala për ju. Po, do të jap edhe ju. Në emër të qeverisë, po, për zonjën. Duhet jetë shumë e dhimshme dhe e kuptojmë se është çështje e natyrës njerëzore që të kaloni në bypassin e Vlorës. Të kaloni në bypassin e Fierit, që supozohet i nisët vetë dhe asë në 2% të punimeve nuk i quat. Duhet jetë e dhimshme shumë kur të kaloni tunelin e Llogaras apo kur në shtëpin tuaj të vinë dritat nga Skavica. Këto i keni pasur ëndra në sirtar dhe këto ëndra do t'ju përndjekin gjithë jetën, pasi nuk arritët i realizonit kur. Dhe natyra juaj njerëzore tregon që e vuani pafundësisht faktin që Shqipëria po zhvillohet. Në Shqipëri po ndodhin veprat mëdha që ju vetëm flisnit për to. Quani sot afer një nga projektet më të mëdha jo të Shqipërisë, por të rajonit, madje dhe të Europës. Merni dhe bëni bashkë, bëni dyshe zërin. Për më tepër jo është procedur government to government e njohur dhe nuk ka asgjë për të sharë. Government to government është procedur zyrtare. Me gjitha të bëjni dyshe, bëjni zërin dysh, sepse në fund fare ju bashkojeni në ide tuaja, bëni kotësit të ndarë. Tani, edhe njëherë, keni shënëm gjesë që mereni me balinën ujore të Durrësit dhe portin e jateve. Një investim prej 2 miliard eurosh që s'kemi nga ti marim se do vi në formë investimi. As i jep kush, as i merë kush, sa aty e keni mëndja një si do meren lekut, kush do mari lekët. Tani këto historit me Vučićra, me Serbira e tjerë, unë e kuptoj që ju fletë Freudi, se janë të gjitha ato historitë që keni pasbër ju me thyrje embargo e me çudira tjera, po jo se keni pasbër ju dhe loboheshit ju nga lobet serbe, ruste, si që lobojnë sot e kësaj dite, pa tjetër duhet ta bëjmë dhe ne. Ne nuk jemi pasqyrimi juaj, nuk jemi reflektimi juaj, ne jemi komplet poli juaj i kundërt. Ne jemi poli zhvillimit, ne jemi ata që sjellim
ndryshimin. Jemi ata që bëjmë rrugët që lat ju rrugëve. Jemi ata që nxjerrim ëndrat e juaja nga sirtari, tunelin e Llogaras, Skavicën e tjerë e tjerë dhe i bëjmë realitet. Nuk mund flisni ju për afera kur keni bërë aferat më të mëdha historikisht në Republikën e Shqipërisë dhe keni bërë afera dhe s'keni bërë asnjë punë. Juve nuk mund na njësoni me veten tuaj, sepse nuk jemi si ju. Nuk kemi asnjë lidhje, nuk i përkasim asnjë lobi. Ne punojmë për shqiptarët dhe punojmë për Shqipërinë. Durrësi do bëhet një nga polet turistike më të rëndësishme të Evropës. Durrësi do të ketë portin komercial më modern të rajonit, që nuk do t'i shërbej vetëm Shqipërisë, do t'i shërbej Kosovës, me cilën do lidhet me një hekurudh që kemi nisur punën në bashkëpunim të dy qeverit, se ne punojmë për shqiptarët kudo që ndodhen ata. Do të ketë një hekurudh që do të lidh portin e Durrësit me portin e Thatë që do të ndërtohet në Prishtinë. Ne do kemi një port që do t'i shërbej Maqedonisë së Veriut, që do t'i shërbej dhe Serbisë patjetër, sepse janë pjesë e Ballkanit të hapur. Ne nuk kemi pjesë asnjë lobimi. Ne kemi vetëm një lobim, që quhet shqiptarët. Faleminderit. Fjala për zonjën Njorida Tabaku, replik. Jo, zoti Berisha, nuk ju përmendi, as ju përmendi, as ju deformoj fjalën. Ju lutem, fjala për zonjën Njorida Tabaku, replik. Në fakt, zonja kryetare...